sekretet e tokës, ekspedita e re në thellësi. Zbuloni magjinë dhe misteret që fshihen nën sipërfaqen e tokës. Në një udhëtim të pashëndet, shkencëtarët po përgatiten për të eksploruar thellësitë e planetit tonë, duke sjellë njohuri të reja. Projekti është një aventurë jashtëzakonshme drejt zemrës së tokës, ku synohet të kuptohet më mirë struktura e brendshme e planetit dhe dinamika e tij e fuqishme. Kuptimi i strukturës së tokës është thelbësor për të ardhmen tonë, pasi ndikon në parashikimin e tërmeteve, zbulimin e burimeve natyrore dhe të kuptuarit e ndryshimeve klimatike. Teknologjia e përdorur në këtë projekt përfshin pajisje inovative që lejon eksplorimin më të thellë të tokës së kurrë më parë, duke siguruar të dhëna të sakta dhe të vlefshme për misionin.